Brother Radio. Gati çuna dhe goca për një javë të re, për një mbrëmje të re në Big Brother Radio. Me Eni Sheon, Monika Lubonjën, Antoneta Koçin, Elona Duro, Nefi dhe spas pak dhe Balina Budinaku, jemi një grup çunash dhe goca që do të çojmë për pak. Edhe Alisin, tani ju lutem shumë. Dyjet për se... te xhamit, harova. Se vërtet jemi në minorancë sot, po kjo nuk do të thotë që nuk kemi aq të rëndësishëm. Prandaj përmendet ti që mos ishe i vetmi çun. Monika Lubonja, përshëndetje, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mezi po pres. Diva 51. Ti ke dorezat e boksi. Ja një njerëz që nuk ka numëruar vetëm ditët e veta në Big Brother, po ka numëruar edhe këtë Big Brother që me sa duket vjen ashtu siç erdhi zërin fillim, kështu si pak agresiv. Agresiv. U impostova. Antoneta dhe nga unë më kish marr malli për ty. Gjithashtu, dhe në fakt kjo dita e sotme unë nuk e dija, po Instagrami më kujtoi, ishte një vjetori i hyrjes time në Big Brother, kështu që unë mblodhem. E po ne e dinim nga. Atë ende do ta testojmë. Po, kur të dalim. Monikën e kam pyetur si ka ardhur BB3-shi, BBV3-shi tek Monika, se ka qenë herë të tjera, po për ty si e ndje këtë pak? Ta nisim kështu generalisht dhe pastaj futemi direkt në temë, se sot kemi një temë goxha fort për diskutuar për gjatë Big Brother Radio. Që në fillim e pash që shumë personazhe ishin kishte më shumë personazhe që ishin përgatitur edhe ishin frymzuar nga Big Brother 2-shi edhe nga formula e suksesit të Big Brother 2-shit. Edhe ndjeva që do të ishte shumë problem për disa nga lojtarët që do të zgjidhnin atë rrugën e drejtë më të qetë të argumentit. Monika Lubonja nuk mendon si ty, mendon që ky është një Big Brother shumë unik dhe ndoshta nuk ka krahasuar me asnjë nga vitet e shkuara. Jo, se shiko, është unik sepse janë shumë personazhet që janë frymzuar. Nuk ka qenë si në Big Brother-at e tjerë që ka pasur 3-4, maksimumi 5 personazhe që kanë qenë të futur të përfshirë me kokë. Këtë vit janë Evra. Unë jam dakord me atë që thatë ju që kanë ardhur të përgatitur, por jam edhe shumë e saktë në këtë që do të them që modeli Big Brotherit numër 2 që filloi me bullizime, me dhunë, me gjitha, u mor. Po, pikërisht, po. Si një frut i mirë, po e themi, nuk po e themi nga këta fruta të dibërsë, dhe u tret në stomakun e tyre në mënyrën më agresive të mundshme. Po si shikon se edhe njerëzit që do të thonë që janë showbizit edhe që e shohin her pas here Big Brotherin si publik, po më pas e mendojnë të futen vet, bëjnë ca analiza dhe shohin që një gjë për cilën shumë personazhe mund të gjykohen, kthehet në fakt në një armë të tyre për të ecur më shumë në fushën e showbizit e për të bërë më popullor. Kështu që e shohin që ajo që ti mund të thuash, pavarësisht se mund të komentohet shumë keq, harohet dhe ajo që ngelet është loja. Si që jeturun ty? Si ka ardhur Big Brother VIP 3 deri tani tek ti? Është i paparashikueshëm, është ai tok fjalshi që Ledioni e përmend dhe është bërë si thua tema e këtij Big Brotheri, i paparashikueshëm. Jam dakord me gjithçka që flitet sepse ajo shihet, të gjithë janë me shpatë në dorë, kur i thon. Por ndryshojnë situatat. Ja të themi disa ndryshime situatash. Kishë rënë ndonjëherë kaq shpesh nominimi? Nominimi që shpallet një ditë prime, një natë prime, të bie pak ditësh. Kish ndodhur ndonjëherë kaq shumë zarfe të zi brenda 51 ditër se ti më kishe numëruar më mirë se ne. Kish ndodhur ndonjëherë të arrestohej lart në shtëpi, lart edhe ajo anullimi telefonimi, këtë po them të nominimit. Shiko, e di pse erdhi kjo. Unë nuk jam fansja e kësaj gjës që shikon, ja u futa në Big dhe tani ditën e dytë, ditën e tretë unë do filloj sulmin, sepse që aty ti kupton që këta janë të impostuar, pra i kanë marrë, kanë parë Bigun 1, Bigun 2, shofin dhe atë çfarë është në përbot dhe vinë me një agresivitet. Kur shoqëria jonë është gjaja e ke shumë agresive, pse ne të mos sjellim një model më të paqshëm? Se duhet ky agresivitet? Edhe këto modelet janë, edhe këto modelet janë, edhe mund të përmendim disa emra brenda që e sjellin edhe këto modele. Nuk mundesh, për shembull, çka kam të mbetur Mona tek agresiviteti dhe këto sherrat që thua ti, ne sot do të përqendrohemi pikërisht tek Sara dhe tek Francesa, tek debati që i kaloi kufijt, është shndruar në një sherr dhe në një rast të paprecedent. Nuk është sherr ajo, ajo kaloi në një dhunë. Do të diskutojmë të gjitha. Si erdhi tek ju ky moment?
Ju... Ose për ta konkretizuar, në qofse i referohemi edhe promos së Big Brother, thot ka një përjashtim, ka dhe një dënim. Kush mendoni se do të përjashtohet dhe cila mendoni se do të dënohet? Tani është pak me dyshim kjo pjesa, por në qovë se do të përjashtoj Francesca, unë do të ndihesha shumë keq, sepse në atë situatje me sinqert nuk ka as pak faj. Ma dje e përgëzoj për instiktin e saj për ta kuptuar atë që po bënte Sara, që donte të bënte atë lojën e famshme të Luizit vjet, që të futej në tualet edhe të dyja pastaj të përfundojnë në një nominim direkt, dhe pati një reagim të, pra ishte më shumë instiktive se sa një sulm kundrejt Sarës. Kështu që unë më shumë e shoh si vetmbrojtje. Si instiktive, ajo kishte disa minuta okay. Që thoshte do të pres këtu ke dera dhe unë ajo e zbuloi planin e saj dhe nuk ishte as pak i ngjashëm ato të një viti më parë kur e bëri në fshehtësi, e bëri në dialog, në paqe e sipër, u futën në bajt dhe pastaj u dënua dhe dolën ja, në nominim të krasohet të Luizi. Shikoj. Të po them që nuk është se ka, pra, ka është ngjashme dera e tualetit, jo, po jo se nga ana e Francescës ishte instiktive që domethën nuk e la të futej, jo nga ana e Sarës, se Sara okay. Pa, është Francesca për të përgëzuar kur i thot je kështu jo, ashtu jo un u mora vetëm për të mos dashur ti citoj fjalët jo, eksaktisht jo, nuk po më qej fyese dhe shumë rënduese kjo është më prapër të gjithë banorët në fakt jo, shiko, që e përdorin atë gjuhë shumë ishte një dialog që zgjat në situatë që urëm bona mos të shpërndajemi vjet par vjet apo të tek të tjerët jemi Sara dhe Francesca në këtë program. Un mendoj që po ti isha un do t'i dënoja të dyja dhe të dyja do t'i nxirja jashtë bigut. Unë, si Monikë, kjo sështë se, pse do t'i nxirë jashtë? Sepse të dyja në një farë mënyre, për para se sa të arinin të ka i gjest, të dyja kanë ofenduar në mënyrën më të ullët njëra tjetërën. Dhe dhunë verbale ka patur aty. Dhe aty ka pasur dhe raset të tjera të dhunës. Po kapemi të kjo dyshe. Vetëm këtu jemi, sot. Dhe në momentin kur të dyja banoret, ose të dyja, e kanë i kanë rënë njëra tjetrës me një gjuhë ofenduese, me një gjuhë denigruese, me një gjuhë që nuk e kemi dëgjuar. Mbas gjuha nuk është se llogaritë, vetëm një moment ato, të shkurtër. Dua të pyesi, të dyja mund të më jepni një përgjigje. O jeni jemi në limit publiciteti. Okay, tanë pyes... them duhet ta mbash. E mbaj. Dhe unë mendoj që në një këtë pse jo, shiko, ne duhet të kuptojmë që nganjëherë dënimet janë mësimi më i mirë për njerëzit që do ta vazhdojnë. Dënimet radikale janë pak dhe jo, pra... nuk janë radikale, ata e çuan që të tjerë të dënojmë këto të dyja. Po ti në çështë vendosur një standard të tillë. Francesca, do ta vendos. Kam përshtypjen që e keni në kontratë. Do ta zhvillojmë bisedën se për ata që nuk e kanë parë këtë moment do ta transmetojmë, po jam e sigurt që e kanë parë në dy kanalet Big Brother 1 dhe Big Brother VIP 2 në të dyja kanalet 24 orë në 7 në Digital, platforma më e madhe dhe më e dashur e shqiptarëve, është në 20 vjetorin në dy dekada, në një vit jubile ku ju ofron një gamë të gjerë programacioni. Vazhdoni të bëni abonimin tuaj 12 mujor për të përfituar falas kanalet Big Brother VIP 1 dhe Big Brother VIP 2. Kemi publicitet edhe do vazhdojmë flasim gjatë. Është momenti i EasyPay, platforma e parë e pagesave në Shqipëri që nga viti 2010 dhe është krijuar nga dy kanale kryesore, nga aplikacioni EasyPay, të cilin mund ta downloadoni App Store ose Play Store for free dhe aty mund bëni të gjitha pagesat, detyrimet tuaja mujore si drita, ujë, telefon, internet, gjobat e makinës, abonimin e Digital, gjithçka që ju duhet në fund të muajit paguani ato faturat e tmerrshme. Po lajmi i mirë është që i pagoni nëpërmjet aplikacionit në radhën tuaj, gjithashtu edhe në një nga 550 pikat fizike në të gjithë Shqipërinë. Kudo në lagjën tuaj ka një EasyPay në bashkëpunim me Ria Money Transfer për të hequr qafe gjitha detyrimet mujore. Nuk e di, e kam Balina Budinaku në telefon, gjithashtu pak orë më parë kishte publikuar disa story ku mbante qendrimin e saj lidhur me situatën Sara Francesca, kështu që jemi në përpjekje për t'u lidhur në telefon me të edhe për të thuar. Ne vazhdojmë me vajzat që kemi këtu me Antonetën edhe me ty që të thash mbaje. Monikën. Tekun, Elat, sepse ishte pak kundra për këtë. Po, vendimin radikal që ti morë. Po, unë them që pas një vendimi, sigurisht, si jam unë, por mendimi im, pas një vendimi kaq të fortë, gjithmonë vijnë gjëra akoma dhe më të forta, sepse... Më të forta apo më të bukura? Më të forta, kur themi më të forta, nuk diskutojmë që vinë dhe më të bukra, por do fillojnë të bëjnë lojën pak të agresivitetin, pak të fjalor të egër, sepse të jeni të bindur, ju besoj jeni vetë gazetar dhe e shikoni edhe nga rrjetet sociale që njerëzit lodhen, sepse nuk arrin dot 24 orë të hapësh 20 fronte. Për shembull, Francesca ka hapur 20 fronte, Sara ka hapur 20 fronte, Egla ka hapur 20 fronte. Pra, një lojtar i mirë nuk mund të hapi kur 20 fronte. Pa patur alianca
sa papatur njerëz si mund të ecim muhabeti. Patjetër, ha dy fronte. Në qoftë se ti në dy fronte do zgjedhësh dy lojtar të fortë, patjetër ti e bën. Në 20 të tjerë pasaj ti vjen në një moment që të shterojnë edhe mundësitë edhe. Rikthehemi pak te ajo që them më përpara, do ti dënoja, do ti përjashtoja të dyja vajzat. Po. Kjo lidhur edhe me kontaktin, përplasjen fizike që ato patën. Patjetër, sepse më lër të sqaroj diçka për publikun. Nuk e di sa e vërtetë është, po juve të dyja keni qenë në Big Brother, keni lexuar kontratën e vllajën e madh. Po, kjo është kategorikisht e ndaluar. Të paktën në kontratën që kam pasur, sepse unë edhe sot e kësaj dite e mbaj mend, ndoshta për shkak edhe të profesionit që na duhet ta lexojmë kontratën, mbaj mend tekstin, pesë pikat kryesore, dhuna fizike, jo. Ja, do të prekja me dorë. Kjo nuk lejohet në asnjë kontratë, në asnjë vend botës, në asnjë punë në pozicion të botës. Unë them që këtë vit Big Brotheri është treguar pak tolerant, sepse edhe në momentin kur Egla jodhi batanien Ledionës, Lediona e Toroqi, prap edhe këtu ka një lloj dhune, një lloj edhe dua të lidhem tani me Balina Bodinakun. Ju thash pak më parë ka publikuar disa story më herët gjatë ditës ku mbante qendrimin e saj në pamundësi për të qenë në studio për arsye shëndetësore. Balina Bodinaku vjen me zërin e saj të ëmbël në Big Brother Radio. Mirëmbrëma e dashur. Me mbrëma, Elona, shpresoj të vi ëmbël zërin. O, sa ëmbël vjen, ëmbël vjen gjithmonë. Ka një dënim, ka dhe një përjashtim thuhet në spotin që lajmëron për primin e nesërm, cili është qëndrimi yt? Okej, okay, unë e kam thënë edhe në story që ti ke parë dhe që ju referove, unë nuk di ta bëj analizën e saktë asaj se çfarë ka ndodhur, sepse jo gjithçka duket qartë. Duket sikur gjitha komentet dhe gjitha analiza e atyre që komentojnë qëndron tek le të themi zbulimi se sa u prekën, ku u prekën, shtiu ajo atë apo ajo tjetra atë tjetrën. Ndërkohë që unë mendoj se ky është elementi më pak i rëndësishëm gjithë të historik, ku shtiu kë, ne nuk duhet ishim duke folur për këtë, në qoftë se Zarfi Zi do kishte hyrë në shtëpi, që kur filluan ofendimet. A ti mendon që duhet kishte ardhur një Zarf i Zi që në momentin që vajzat gjatë ditës po kapeshin, konfrontoheshin me njëra tjetrën? Kjo është qëndrimi im që un kam pasur për çdo ngjarje në shtëpinë e Big Brother dhe jo vetëm për këtë. U mendoj se dhuna verbale në nuk është më pak dhunë se sa dhuna fizike. Është po aq e dënueshme, thua ti? Është po aq e dënueshme dhe dhuna verbale, tolerimi i saj, le të themi normalizimi i saj në një farë mënyre ka çuar edhe në gjendje, në situatën në të cilën është sot shtëpia Big Brotherit, ku ne shikojmë një dhunë ekstreme verbale, që e cila ka dalë jashtë kontrollit. Do të thonë, duket sikur aty kanë hequr dorë nga çdo lloj fantazie, të menduari, dëshire për të luajtur, po i bien shkurt kur janë në nominim, dy ditë para, një ditë para, ja fusin një shenjë, fillojnë shajnë njërën, shajnë tjetra, edhe kështu mendojnë dhe shpresojnë se po qëndrojnë akoma dhe po bëjnë interesante për publikun, ndërkohë që janë bërë bajate, janë bërë vulgare, janë bërë të rëndomte, janë bërë të padurueshme realisht. Balina, një pyetje. Nisur edhe nga ajo që po diskutohet në rrjet, po edhe referuar deklaratës që e solli pak në vëmendje Antoneta, Sara ka thënë, doja të mbyllesha në banjo bashkë me Franceskën për të dalë në një nominim dysh. A justifikon kjo atë skenë? Pra, në qovë se ty nuk të bie radha, po themi, të nominohesh me atë që e ke e shesi lojtar të fort, apo e ke i natë dhe do të nxjerrësh nga shtëpia, a lejohen këto skema për të bërë, a justifikohen? Ai është një vetë sakrifikim edhe i Sarës, nuk është si është... Po, po, ajo e ndjen veten më të fort, me sa duket. Po, mund mos jetë. Ajo nuk e di se çfarë ndodh jashtë. Pra, në momentin që ajo e bën këtë gjë, ajo ose një luan me bllofin dhe thotë të dali ku të dalë dhe unë shofë ku jam, ose e dyta, thjesht i ka ardhur me të hundën. Balina, do të thonë me atë lloj ofendimesh. E fundit. Dhe ndjehet që po turprohet ashtu, në mos harrojmë që Sara edhe në raste të tjera ka shprehur, dhe unë mendoj se në disa raste, le të themi gjykimi që i është bërë Sarës për jetën e saj personale, ka qenë për mua i tepruar dhe ka bërë atë vajzën të ndihet e gjykuar. Ajo mund të ketë dyshimet e veta, mund të ketë frikat e veta të qenit e gjykuar jashtë, dhe ajo thotë që tani filloi dhe kjo të më bërë epitetin zhulse, më thotë mua se sa ditë në javë i ndroj të mbasurat dhe
domethënë të më agresoj në këtë mënyrë, unë ndoshta nuk duhet qëndroj fare në këtë shtëpi. Kush duhet të dali? Kush duhet të Balin, kush duhet të dali? Kush duhet të dënohet në gjykimin tënd apo ishte të dyja të përjashtuara nga kjo lojë? Të them të drejtën, nuk dua të dukem me një anshme, sepse realisht nuk jam edhe nuk është se kam në një simpati të veçantë për njërën ose për tjetrën, por mendoj që agresioni i Franceskës ishte i pajustifikuar dhe ishte ai që inicioi. Dhe edhe një tjetër mendoj se në qoftë se një agresion stopohet në momentin kur ai ka ndodhur, nuk jep mundësi që të degradoj në pikën që degradoj. Nuk mendoj se sado tentativa e Sarës për të mbyllur në bajnë francezën e cila dështoj që tentativ, nuk ishte më e ashpër dhe nuk ishte më e rëndë se gjithë sharet dhe ofendimit, lumi i ofendimeve me fjalë nga më të ndryshme, ju i keni dëgjuar vetë, që Francesca i drejtoj Sarën. Jo, kam edhe një pyetje, se po Elona po thotë që mund të mbyllim. Në gjithë këtë situatë, rolin e bardhit, si është, sepse për mendimin tim, bardhi do marrë një dënim nga kjo situatë. Do jetë ai që do dënohet, duke qenë se ai në një farë mënyre edhe e nxit Sarën. Sara është në lavanderi. Sara bën sikur nuk e dëgjon gjithë shfryrjen, gjithë ato që nxjerr nga goja dhe ikën. Diskuton me të dashurën e tij se merr Sara. Jo, i thotë, të tha Julce, i thotë, shko kape se të tha Julce. Nuk i tha ta mama ashtu, ai tha. Ai përsëriti fjalën Julce. Julce tha. Një lloj sigurisht edhe ndikimi i bëri. Tani bardhi është i dashur i saj. Sigurisht që ai do ndjeti prekur nga kjo gjë. Nuk i tha shko kape, shko thuaj, por i tha Julce. Ndoshta kjo e ka nxitur edhe më shumë sa nuk i dinë sa jo. E dëgjoi fjalën Julce ose jo? Ndoshta edhe se ka dëgjuar, por edhe nëse e ka dëgjuar dhe ka ignoruar në momentin që i dashuri ja thot këtë gjë, pra i bie që e ka dëgjuar këtë gjë, ajo ndjet që duhet të reagojë. Eksakt. Pra e nxitur nga bardhi. Një sharje dhe një ofendim. Ishte, domethënë, nuk dua ta gjykoj bardhin në këtë gjë. Realisht, më duket shumë periferik në këtë përplasjen e tyre gocave. Balin e dashur, të falenderojmë dhe shikim të këndshëm në vazhdim. Edhe të presim me javët e tjera të shërim të këndshëm. Shërim të shpejtë. Tani që po fliste. Edhe ato gocat e tjera që janë të përshëndesim me dashur. Tani që po fliste, më kujtua që vjet për shembull, në kuadër të asaj që tha Balina që është e vërtet duhet kisha ardhur një zarf i zi në atë moment, vjet Eva Alikaj vetëm për një çarje kafke doli nga shtëpia me një zarf të zi doli, po një të gjë mund të ishte bërë edhe me gocët. Ti thua duhet ishte bërë që dje dhe s'duhet prisnin deri nesër prime. Po. Ka një gjë që doja të shtoja tek kjo ngjarje, ironia e ngjanës se gjithë secili është në gjykimin e tij. Eva's nuk ishte asgjë në krasim. Shikoj, ka pasur disa situata që po ti krahasoje diçka nuk shkon. Sara Francesca ka një ironi këtu në këtë mes shumë interesante që të dyja vajzat janë shpallur mise. Dhe gjëja më kryesore dhe rëndësishme e miseve është paqja në botë. Dhe e çuditshme është që pikërisht këto dy lojtare janë kundra paqes në botë dhe zgjedhin mënyrën më agresive për këtë gjë. Kështu që gocat Francesca e ka pasur këtë panoramë. Sara i kishte thënë Francescës, po ty burri ta ka bler kurorën e misit? Ndërsa Francesca i kishte thënë, un tani ju avërtetoj që kjo nuk ka qenë mis. Ja Shqipëria asgjë nuk blihet, çdo gjë fitohet. Dua të them diçka për këtë agresivitetin që është në shtëpi dhe mënyrën se si flitet. Nuk është çështja thjesht tek debatet, por tek mënyra si ata zgjedhin ta agravojnë një situatë dhe një debat. Nuk kanë argumente që të jenë të fortë dhe të jenë të egër ndoshta madje, por kanë ofendime shumë të rënda. Unë sinqerisht, personalisht nuk mbaj mend kur mund të kem dëgjuar ndonjë fjalë të tillë, domethënë në një debat me një person. Vetëm tek ata personat që ne her pas here konsiderojmë le të themi delet e zeza që edhe mund të kenë sherrë banale. Të erdhën në reklamat. Jam domethënë terma që mund t'i kem rastisur, por kaq shumë ti dëgjoj mes personave që presupozohet të jenë le të themi
Jo Aika, po njerëz intelektual. Para se të shkojmë në publicitet, ju kujtoj se Luv Club vjen me dy aventura të reja, jo me një, po me dy aventura të reja, se ka publikuar që prej datës 14 shkurt dy parfume të flokëve, që janë Amabilis dhe Besia, me era fantastike për flokët tuaja. Është gjithashtu edhe në shtëpinë Big Brother, vajzat lyhen, kujdesen për vete, pikërisht me Luv Club, i gjithë seti i larësit, serumit, kremit të ditës, kremit të natës, brightening dhe i gjithë ky seti Luv Club me një çmim shumë ekonomik dhe shumë cilësor. Unë ju ftoj ta blini edhe ta keni për kujdesin e lëkurës tuaj vetë për dorë dhe jam vërtet shumë e kënaqur. Luv Club ka publicitet. Pas publicitetit. Yes. Jeni të fiksuar pas koleksioneve të reja, meri me këste, meri me 0% interes, meri në Max Optica deri më 31 mars, ja tek vjen oferta me re, mos e humb mundësinë për të bërë pjesë e trendeve më të fundit të brendeve botërore më prestigjioze. Nxito në dyqanet Max Optica kudo në Shqipëri ose bli online në maxoptica.com. Max Optica, Max Your Vision. E me që jemi tek oferta, tek festa, tek ata që na mundsojnë gjithashtu këtë program, është institucioni financiar NOA që feston 25 vite nga financimi i parë që prej vitit 1998 themeluar nga USAID, një çerek shekulli aktivitet, një shifër trashëgimie, një kapitull konsolidimi. Dëshmia më e mirë e cilit janë 17,000 klient aktiv sipër marrës dhe kjo vetëm gjatë vitit 2023 duke thyer kështu një rekord, që vit pas viti ka mundsuar një shtrirje të rjetit të saj me 29 deg në çdo komunitet rural dhe urban në Shqipëri, gëzuar Noa 25 vjetorin edhe shumë për vjetor të tillë si ky. Kthehemi në bisedë. Ata transmetojmë pak komentet për të respektuar data që na kanë shkruar gjatë ditës në rrjet. Më kanë thënë se si sot nuk ka patur asnjëherë komente. Nominim direkt për të dyja dhe njëra del. Marina mendon kështu? Për Sherin Francesca Sara. Kjo Francesca është shumë irrituese dhe shumë ofenduese. Prek aty ku nuk duhet. Po Linda. Të mbathura që i thoshte Sarës. Po, gjithandaj duhet të dalin të dyja. Është një tjetër mesazh dërguese. Po, i kalojmë shpejt e shpejt. Sara që vajti mbrapa, gabim Francesca, gabim që e shtyvi se di të dyja jashtë. E pra dilni të dyja jashtë. Pra disa prej mesazheve tani është që duhet të dalin të dyja nga loja. Me thënë të drejtën, për ofendimet i ka fajin Francesca, po për veprimet Sara se krejt e kom për cjell. Shumë mirë ke bërë që e ke për cjell. Të dyja jashtë, eliminim, thot një tjetër mesazh. E sot me vërtet është bu mesazhet. Të largohet Sara nga shtëpia, na shkruan Malua, Malometa. Tjetër. Largim për të dyja, përjashtim Francesca bën viktimën me zorr. Përjashtim. Elton Tozaj, e njohim. Këto janë disa prej mesazheve. Ndërkohë do doja të transmetoja, më presim telefon, po do doja ndërkohë të transmetoj gjithashtu edhe klipi, videoja e shkëputur nga momenti që ja shife Anto. Shive tani. Francesca është në tualet, Sara shkon me vrap. Po pret pas dere që derat hapet. Ajo e di shumë mirë që Sara po e pret. Po pra jam në nominim, i thot Francesca. Hajde. Un dua të di dhe të shoh se kjo thot Sara thot që mua më ka shtyr Francesca. Ja, refreskojmë si. Francesca, po nuk e tregon. Po nuk e tregon. Po nuk e tregon. Çfarë ndodhen si çfarë që ti mos më shtyr tani se shohim dot. Po në banjo, idiot. Ignorante. Mua më duket sikur të dyja shtyn njëra tjetrën. Po pra, Sara ka shtyr derën. Atëherë kam përshtypjen që ekziston edhe një pamje nga një kamerë tjetër se duhet të ketë duhet të dalë shumë e qartë. Por si duket ajo ka ardhur me vrull, kjo e ka penguar një gjë e kësaj natyre. Është pa qartë akoma, sepse po pikërisht ata kanë përshtypjen e një versione të ndryshme. Francesca thotë që ajo më mbylli në banjo dhe un pata reminiscenca apo nga fobi e mbylljes së banjos, që ajo e tha që un kam kaluar një gjë në gjimnaz, një bullizim që ishte bër Francescës. Por që sot në drekë. Por që e tha sot në mëngjes, nuk është se tërkohë në drekë kam parë. Ka përshtypjen fillon ato, po nuk do të gjykoj njerëj diçka e tillë. Ndërsa ana tjetër ishte e Sarës. E di çfarë më bën mua përshtypje për një gjë më bën. Në qoftë se Sara e ka ndier veten më superiore se Francesca, pra që do fitonte.
pse duhet të ushtronte edhe unë? Domethënë mund të rinte aty pa e prekur dhe të futeshe në momentin që hapte se derën e ka hapur ajo. E shikoj tani duhet flasim jo, që edhe tonet ishin, domethënë gjakat tonet, ishin të nxehtë, ajo vinte nga një ofendim dot. Nga një ofendim i një pasnjëshëm. Bam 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 të gjitha fjalët. Bardhi i tha mos lëvizti aty. Edhe dridhej gjatë kohës që po pritej të hapej dera, duket në gjuhën e trupit që ajo ishte vërtetë e nxehur në maksimum. Dy ato kanë qenë sepse ajo tjetra dridhesh e Francesca. Dhe të dyja kanë përdorur një gjuhë tmerrsisht shumë të ulët për sa i përket femrave. Shiko, edhe në jetën e përditshme na ndodh që të kemi her pas here të kemi një kulminacion nervash, po kjo na dallon nga kafshët që vet kontrolli dhe diçka tjetër, zgjidhja më e mirë, më optimale. Ajo e ka bër, ka pasur një vijë logjike në këtë që ka bërë, që ka shkuar në tualet. Logjika më e mirë do të kishte qenë në mendimin tim që mos të kishte reaguar fare, sepse do t'i jepte në goditjen më të madhe sepse ajo ishte në nominim Francesca, kështu që automatikisht edhe do të rrezikonte nga produksioni. Okej, për ta zbutur pak, shkojmë një video kur Sara e prekur se të dyja vajzat qanë bas këti momenti. Në kratë e Bardhit, e kemi atë besoj? Po, e kemi. Sara qanë dhe Bardhi e ngushëllon dhe jep mamaja e fëmijëve të mi. Pasaj, deklaratat janë... Pra, unë po t'isha si Sara, do thoja po dalë se e sigurova baban e fëmijëve të mi. Nuk e di pse ndjen përgjigje. Domethënë pas asaj ngjarjes së djeshme të dyja vajzat duhet thënë, ne që i shohim nga jashtë dhe i gjykojmë edhe më gjatë ftohtësi, të dyja vajzat janë ndjerë keq, të dyja kanë shpërthyer në lot, të dyja kanë kujtuar të shkuarën ku skena të tilla mund të jetë të përjetuara. Një personazh komik, nuk e di nëse keni parë edhe një meme që po qarkullon ku Sara është trigger me Meritonin. Lera ajo, kam në telefon Efin. Efi mirëmbrëma, mirë se vjen. Efi Dhedhes, mirëmbrëma, mirë se vjen në Big Brother Radio. Kalinita Efi. Cili është qëndrimi? Jo, Kalinita. Si thuhet? Kalispera. Kalispera. Efi, cili është qëndrimi yt në këtë sherrin Sara Francesca dhe kë do donoje, kë do përjashtoje, cili është mendimi yt, duam të dim. Mendimi im në fillim e kam parë shumë e kam parë shumë imtësisht, pasi janë disa gjëra që nuk është të duken qartë. Zive dhe atë shqipja kush e nisi si gjë. Nesëm në Prime, apër... besoj dhe tjetë e gjitha e kopsitur edhe do të kemi më kam parë gjë detaj nga pasyra që këshu kam parë që Sara e ka nisur gjë. Unë në vijat e përgjithshme mund të them që të dyja mund të dënohen në thonjza për sjelljen e tyre kundrejt njëra tjetrës, por pa dyshim nëse do vija dikë përpara, ajo do ishte Sara sepse nuk e, me thënë të drejtën, nuk është se e kuptoj fare këtë lloj sjellje kaq të shëmtuar. Pra ti je mendimin që Sara duhet të përjashtohet pas asaj që bëri? Po, po, jam shumë e mendimi që duhet të përjashtohet. Pavarësisht se çfarë pasoi mbrapa, ne të gjithë dimë që në fund të ditës njeriu është shkak pasoi. Në momenti që ndizet zjarri, atëherë vazhdon situata. Nuk e si çfarë ti bësh, por aman, me thënë të drejtën, veprimi i Sarës për mua është i pa falshëm fare. Dhe aq më tepër që gënjeu mbrapa duke e thënë që s'bëri asgjë. Po gjua e Francescës, fjalori i përdorur, është shumë i shëmtuar. Unë prandaj dhe thashë në fillim që i dënoj që të dyja sjelljet nuk më pëlqejnë absolutisht. Unë jam një konkurrente e cila e di shumë mirë se çfarë do të thotë të bësh me nerva dhe të reagosh, por nuk mendoj se ne absolutisht të paktën të brezit tonë kemi bërë ndonjëherë një lloj reagimi kaq të egzageruar. Kaq të shëmtuar, kaq të egzageruar, jo, nuk më thënë të drejtën në vija të përgjithshme edhe nga gocat nuk e di, nuk kam një lloj komenti pozitiv, jam shumë e zgjënjur. Pas kam qef ta përfshi kam Bardhin në këtë situatë. E sheti pjesë. Të lutem mos ma përfshi. Mos ma përfshi se nuk di se çfarë them pra çon. Të pëlqen shumë. Efi, të kuptuam, të falenderojmë shpirt, gjithë mirat. Jemi në limite, o Eni. Jo, nuk kam base. Nuk do të flasim. Ju përshëndes, ju kam shumë gjanë. Edhe ne ty dhe të presim në studio një herë tjetër. Do të vim, do bëjmë tatu. Yes, së shpejti.
Mezi po pres edhe për këtë pjesë. Aty na ke të dyve. Do bëjmë emrin e emisionit, kështu Big Brother Radio, edhe Monika Lubonjën do e marrim. Të gjithë ju që po na dëgjoni. Natën e mirë, dashur. Efi dënon Franceskën, përjashton Sarën, Monika i përjashton të dyja. Antonella duket sikur është çik më. Duket sikur Misi është Antonella përpaqje në botë. Spar një Antoneta, të lutem. Antoneta, fal. Ashtu ka prezantuar gjithmonë po. Sorry. Un i dënoj të gjithë për këtë situatë të agravuar dhe për këtë gjendje që është shtëpia. Okay. I dënoj edhe Bardin e dënoj që nuk e mbajti ta qetësonte po. Sarën nuk duhet, ai duhet ta kishte tërheq. Është mirë që ai nuk ndryri duke bërë atë. Po jo vetëm Bardhi, po të tjerët. Po të tjerët ku ishin, që shohin një sarë të nevrikosur që i unis drejt tualetit. Vetëm Lediona ishte që reagoi, pavarësisht se e habitur se ishte duke fjetur. Ja, ti vendosit ca video, Alisi më ndihmo me disa video pas derës tualetit. Po i shikoja në atë moment, të tjerët ishin jashtë, ishte vetëm Tersha dhe Lediona është ngritur nga zhurma që ka dëgjuar. Edhe dikush që hap derën, se kujtoj. Kush ishte dikush që hap derën? Anto thot mirë që Bardhi mund ta ndalonte, se ajo ja tregoi planin, ja tregoi se çfarë kishte të bëjë. Po sigurisht ta shum këtë. Por ka ajo ka një rrugët, mund ta ndalonte, jo çfarë i tha Bardhi Sarës. Mund ta ndalonte të ikte, të mbytte derën e lavanderisë. Po mund të ndodhte që të kthehej në një konflikt me së dyve. Do të ishte një konflikt me së dyve dhe në dark do futheshin. Po jo, do ishte pak më shkoni në këtë. Të shohim një video tjetër dhe e komentoj. Si nisi debati, okej. Janë të dhomë, se këtu ishë. Nuk mbyllet më se janë shumë. Jo, këtu Sara ishte okej, gjykimin tim. Ti më mjapës një porosi. Si linë të çantat këshu o gotës. Mos mbësi mami, thotë, që mjep mënd. Meri palosi që kime majtë majtë, që s'ke vartë, këmë thënë, ke vartë. Kjo e dhe i thoshtë ti si e në regullë, s'ma në regullë. Unë po të një mojë, ti thë ku ti qojë, po mos i le këtu, ka. Shumë tendencioze, në fakt, Franceska. Sa jo po përgjit më në shumë të duhuar. Franceska është provokuse, jo vetëm në këtë rast, po në të shumë rast është provokuse. Do me thënë, deri tani kishin bajtur Rozën për provokuset madhe, por Roza me sa duket brenda kuriozitetit dhe profesionit të saj që i pyet njerëzit dhe nuk ka asgjë të keqe. Çiko, po, nuk këto janë provokime, apo jo më? Er pas here Franceska ka provokuar jo vetëm Sarën, por shumë banor aty. Të gjithë. Dhe unë në një farë sidomos protagonistat. Po, dhe unë në një farë mënyrë jam habitur sepse duke menduar që një vajzë që vinte nga jashtë në mënyrë tjetër të komunikuarit, perceptuarit. Ja vajza, Franceska, po, play. Ja, kjo është ai momenti që flasin njëra për të mbapur atë tjetër për erën e gojës, si ishte shumë e rëndë për të dyja. Po ti je një zhul i gjatë. Të mban goja erë. Të mban goja erë. Të mban goja erë. Të lutem, mund të më shfaqësh pak sondazhin, më lajmërojnë vajzat e produksionit që një shikueshmëri edhe votime rekord deri tani e kanë updateuar, është 3500, kjo është para disa orësh, por 3500 klikime, duke marrë shkas nga debati i ashpër me Sarës dhe Franceskës mbrëmjen e kaluar, kë fajsoni? Sarën kanë thënë 64%, Franceskën kanë thënë 36%. Rasti i Sarës të vjen keq, po? Jo, nuk është të vjen keq, po është si ajo më mirë syri se sa Nami. Po pra, që i ka dalë Nami, Nami më shumë, se sa ka patur faj. Po se realisht. Po të ndëgjove, unë e thash, të dyja vajzat kanë hapur fronte me të gjithë banorët. Exactly. Për shembull, ne jemi katër, unë mund të merrem me ty, po me dy të tjera mund të kem Mikesha ose mund të bëj një bisedë dhe të dyja vajzat kanë hapur. Sara ka dhe një natyrë pak si të thuash gjak nxet, se po ta shikosh dhe po ti je i çik me vëmendje, ti e shikon që Sara komenton mirë, vetëm se e pengon mënyra e agresivitetit e asaj që të thash edhe pak më parë që janë të dhe thoshte sot Sara K, si thoshte, unë kam thënë që në fillim që jam vajzë që nuk ofendoj jam, por jam agresive dhe më saktë do luaj agresivisht në këtë lojë. Po, dhe ka diçka që është sinqert, ndaj i hapen këto frontet e luftës të shumta. Meqë e përmendë Sara K kishte ditëlindjen sot. Po.
edhe 100 pra. Shiko, doja të rikujtoja një shprehje interesante që tha Romeo, nuk e mbaj mend se kur, që është kthyer shtëpia në Hunger Games dhe do vini. Do të shojmë pirunet e tij. Edhe diçka interesante tha dje në Dark teksa mbaruan gjithë sherret edhe shumë super thënisht ajo. Ishin ulur në tavolinë tha, a mund të kujtojmë Abetaren? A mund të kujtojmë librat e parë të klasës fillore? Që thonim të lutem, faleminderit. Oh, shumë e sjellshme. Dhe filloi ta aplikoi për pak minuta në shtëpi, po ama për pak minuta vjen. Diçka më vjen çudi, çudi pavarësisht se nganjëherë nuk bëhen krasime, po më vjen shumë çudi. Aty janë një grup njerëzish shumë krijues. Dhe ju e dini shumë mirë, sepse dhe ju këtu brenda përpara se sa të na ftoni ne bëni ato krijime tuaj. Mm-hmm. Si ka mundësi që asnjëri nga ata, edhe vjet nuk e kemi dëgjuar këtë, të na tregoj pak shkallët e vështirësisë së jetës së tyre. Të tër kanë, o do shikojmë dhe do dëgjojmë se si për shembull e kanë pas jetën të rënduar dhe e lën aty dhe nuk arrin pasaj të thon ato punët brillante që ato kanë bërë, sepse të gjithë ata njerëz aty, pavarësisht publiku mund të njohë pak, por ne që jemi rreth i tyre i njohim shumë se si kanë ecur, se si kanë bërë. Dhe nuk pasaj le të vazhdojmë përsëri kur janë afër finalit. Le të vazhdojmë se janë deri në 4 të gjithë. Një video tjetër Mona dhe e komentoi. I kanë bër plan ti thon pasi mbaroi. E pra, ose gjatë afër finalit. Aty do fitojmë. Po nuk është me thën, moj Mona është me kujtë. Ja, jo, po si mund ta prekë ai pastaj përjashtohet Bardhe. Po prandaj tha ai që ti je nëna e fëmisë time. Do të bësh mas pilafit. Prandaj unë kthente një tezë kur Antoneta foli pak më parë për të gjithë këtë situatën me tonet larta që të gjithë duket sikur janë të programuar dhe duket sikur ajo gjendje, nëse do jesh ndryshe, nëse do jesh i qet aty, nuk i takon asaj shtëpie, duket sikur të gjithë e pranojnë njëri tjetrin në atë stad mental që ja. Dhe sikur ju ke vënë nga i çip në tru. Shiko, të nis nga eksperjenca ime, këta personazhe që janë si vjet e kanë parë, kanë analizuar reagimin e publikut për çdo gjë që ka ndodhur në shtëpi vjet. Kur un kam pasur debate shumë të forta, dhe në një moment nga nervat e mia të shumta thjesht kam zgjedhur të qaj, pra në atë mënyrë kam shprehur nervozizmin tim. Po ju disekonta përfundoi, po ju provokuar brishti, në kuptimin jo, unë edhe kam provokuar, edhe kam bërë debate shumë të forta dhe nuk kam ofenduar në asnjë moment, sepse edhe unë shiko, pra, kurse këtu ka ofendime dhe viktimizojnë ato vajza, atë do të thotë që komunikim dhe njerëzit jashtë e vlerësojnë si pikë të fortë karakterit kur ti arrin ti kthesh në mënyrë agresive një agresiviteti që të bëhet kundrejt teje. Pra, nëse ti kur 99% të kohës dhe nxirr tek vetja e shohin si pikë të dobët, ndërkohë që ti po ti kthesh në të ngjuhë, shoj si pikë të fortë një pjesë më anë ndikon që prandaj ama komentuesit kësaj radhe, më fal, eni komentuesit kësaj radhe, unë i kam vënë re Kastile sepse kam qenë ato ditë në shtëpi dhe i kam lexuar edhe nga Bigu edhe nga Radio Top Channel, por të gjithë komentuesit kanë qenë në një mendim që o të hikin o gjuhë e vrazhdot na lodhi, s'përqendrohemi dot, ta mbyllim fare. Pra nuk është siç keni qenë juve, që dikujt për shembull në një bisedë, e vetja do shkojnë ke Big Brotherin vetë. Jo, nuk shkoj te Big, unë kam e thash për shikoj Monika apo ka diçka që Antoneta ka qenë te Big Brotherin Antoneta. Unë jam kam qenë te Petri. Se ti Antoneta e fortë, por Antoneta ti. Unë mendon që kumbon. Po pra, e kam fjalën që edhe kur i e komentuar, se unë i kam parë edhe komentet e rreteje, kanë qenë komente shumë pozitive, por kanë qenë të bazuar, sepse edhe partnerin që ke pas nuk kanë qenë kaq agresiv. Unë thash, jo më kot, përveç gjuhës, bullizimi dhe të egër, ka një gjuhë që fillojnë që këtu impostitemi. Gota, si doja bëjmë tani me Sarën me Francisco? Për Fationet, Antoneta ka qenë të përputhen i Fationet? Jo, unë kam qënë të njishë, shumë nga tres, apo bërë e këtë djelë. Në qëmë se do vinë tek një zjedhje, farë. Na, thëmi pak për Fationin. Fationin. Ja, do me thënë, bazuar atëre.
nuk duhet ta lidh. Marr një rast të ngjashëm. Më tha më merr në telefon, t'i jap dhe unë mendimin tim. Po ne do e ruajm. Do e ruajm ta kemi kështu si kam dikur. Një sekond tani. Fationi nuk e përballoi dot këtë gjë, këtë situatë, këtë agresivitet e tjera me radhë dhe doli, hapi derën dhe doli. Jo, Fationi nuk tha këtë, Fationi tha këtë që unë do dal se kam dhënë një fjalë. Po. Po fjala me këtë kishte lidhje. Tani dhe burri nuk është tek kjo. Burri është aq më shumë të përballej me vështirësit që do t'i vinin atë shtëpi dhe të ishte pranë e zejm gocës nga Italia, ma kujto Rikes. Dhe me që kishe zjedhur të mbron të Riken dhe të ishte në krat të Rikes, ashtu duhet ta zgjidhnin deri në fund, sikur edhe të hikte. Kjo do ishte një luftë. Unë nuk jam për të tërhequr nga lufta. Kush do të vojë për një lloj revolte kundrejt, le të themi, produksionit, nëse mund ta themi. Pra, revolta e tij ishte që ai tha që përderisa publikut, përderisa jemi në limite, në sensin produksioni publiku, domethënë në total. Në limite produksion që nuk u morën masa, sa i shprehën që u morën masa dhe publiku që atë me që ju sumorët masa, unë do virem në ball të kësaj lufte dhe do jem, do më kesh ball për ball orë me. Jo, shiko. Doli. Por Fationi si është personazh i lartë. Që... Nesër në darkë po do zbulohet. Po se mbyllë kaq shpejt po në zemër. Po sa do doja tria un. Po kaq na do të rrugjë. Sepse kemi shumë kuriozitet. Do shohim Top Story, do shohim The Big Brother. Po çka ka sot në Top Story? Big Brother do lidhet me, domethënë do ulet në living dhe do shohin Top Story. Zbulimi arsye sepse u arrestua live Liam Osmani. Wow, ajo është një çështje shumë ngatruar, shumë e kuplavitur që do ta zbulojmë sot edhe ta. Që na ka hapur shumë debate në shtëpi. Pse? Në orën 21 Top Story me Grida Dumën, po edhe shtëpia më e famshme në Shqipëri, të gjithë ulur në divan për të parë Top Storyn, ndërkohë që nesër zbulohet zarfi, kush del, kush qëndron, si do të shkojë puna e nominimeve, më the thash. Kështu që sot e nesër kemi shumë punë me orën 9. Ju mos u largoni nga Top Albania Radio dhe nga Top Channel. Takojmë nesër. Faleminderit. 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 Faleminderit.